Monumenti i vendosur në shëtitoren Taulantia është dëmtuar për të disatën herë. Sono persone, janë njerëz. I dedikohet eksodit të shqiptarëve nga porti i Durrësit më 8 gusht 1991 në portin e Anijes Vlora. Kësa herë janë dëmtuar disa pjesë të tekstit të shkruar në alfabetin Morse. Një nga plakat që ka rënë mbi një javë, po deri më tani nuk është vendosur për ta rivendosur. Ndërkohë që nga viti 91 ka mbetur vetëm një numër. Monumenti ka si autor italianen Jasemina Pigianetti, ndërkohë shpesh ka pësuar dëmtime që nga koha e përurimit, në më pak se 3 vite më parë, duke pasur kështu fatin e ngjashëm të shumë monumenteve të tjera të dëmtuara në qytetin bregdetar.